Qytetet e tjera. Në lidhje me problemin që ju sa po that, neve kemi hartuar projektin e plot për qendrën e Roskovecës. Roskovecë është një qytet që deri tani nuk ka patur një të tillë. Mbas përfundimit të UNAZ-s, tani ne kemi gjitha kushtet që ta ndërtojmë qendrën e tij. Projektin e kemi përfunduar, e kemi aplikuar pranë fondit zhvillimit rajoneve, pranë sekretariatit teknik dhe ajo që unë përmenda ishte që tani presim vendimin nga ky fond për të patur edhe ne një projekt i cili po ta aplikohet. Do t'na japi ne një nga qendrat më të bukura në gjithë qarkun e Fierit.